Bashkimi Evropian dhe Kryeministri Ukrainas Arseni Yasenyuk nënshkruan sot në Bruxelles pjesën politike të marrëveshjes së asociimit, e cila parashikon një bashkëpunim më të ngushtë politik mes Bashkimit Evropian dhe Ukrainës. Kjo u njoftua nga Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian. Marrëveshja vjen në një kohë kur Bashkimi Evropian është vendosur në linjë me Shtetet e Bashkuara për sa i përket shtimit të sanksioneve për Rusinë. Sanksionet e reja përfshin ndaj 12 individëve të tjerë pas aneksimit nga Rusia të Krimeës të një ish pjesë territoriale të Ukrainës. Presidenti i Bashkimit Evropian Herman Van Rompuy tha se çdo hap i mundeshëm i Rusisë për të destabilizuar Ukrainën do të kishte pasoja me ndikim të gjerë. Njoftimi i Bashkimit Evropian vjen disa orë pasi presidenti Barack Obama shpalli sanksione të reja të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj Rusisë për shkak të krizës në Krime. Krimea është në proces absorbimi në Federatën Ruse pas referendumit të diskutueshëm në Gadishull. Referendumi është përshkruar si i jashtëligjshëm nga Kievi dhe e Perëndimi. Më herë gjatë javës Bashkimi Evropian shpalli ngritjen e aseteve dhe ndalimin në udhëtimit ndaj 21 individëve në Rusi dhe Ukrainë. Në të njëjtën kohë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës urdhëruan sanksione të ngjashme kundër 11 individëve. Masat e fundit të Washingtonit shënjestroi 20 persona të tjerë të afërt me presidentin rus Vladimir Putin, ashtu si dhe banka qendrore Rusisë Bank of Russia të kontrolluar prej aleatëve të tij. Ndërkohë, Këshilli Federal i Rusisë, përkatësisht Doma e Lartë e Parlamentit, pritet që të miratojë marrëveshjen e aneksimit, e cila, sipas legjislaturës ruse, bën Krimen pjesë të Rusisë. Takimi i Dhomës së Lartë vjen një ditë pasi Dhoma shtetërore ruse apo siç njihet Dhoma e Ulët me shumicë dërmuese miratoi traktatin e aneksimit.